Nëmër miqë, jemi spustuar në këndin intervistës e mbrëmjës. Do të bisedoj me deputete në Partisë Demokratike, Qaku të Kukës, Mimoza Hajdar Mataj, e cila do tjetë me ne në minutat që do të ndajmë së bashku në këta hapsirë. Njëse dhe zonja Hajdar Mataj. Si u gjeta. Fakt, po e njës nga një zhvillim, ju e keni denoncuar sot dhe që e kam parë, po thuaj se në gjitha mediat sot, si një lajmë jotë vogël, në? Faktin që qeveria do të pajiset me makina luksoze, Jaguar, të cilat sigurisht duket sikur e bëjnë pak më cilësore qeverisjen në çmim. Si ju duket? Besoj, po të kemi mundësi të pyesim dikë nga zonat e thella, nga shtresat e varfra, qoftë edhe të mesme, do ishte një përgjigje shumë më e rëndë se sa kjo që po them unë. E bëjnë më të bukur, e bëjnë më të rehatshme, më komode për ata që do ulen nëpër ato Jaguar, kaq shohim. Një fasad të përhershme që kemi 2 vjet hym vitin e tretë që po shikojmë propagandas, po i shtohet edhe një fasad me ca Jaguar. Gjithë të para që shpenzohen për këto makina luksi, mund të ishin fare mirë ju pak ditë më parë nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook dhe më pas që u bë dhe qarkulloi si lajm në gjitha mediat online dhe jo vetëm, edhe në gazetat e ruaj, ishte çështja e mënyrës se si u përllogarit pra pagesa më këste e energjisë elektrike, apo edhe e kompensimit, ju e keni marrë shembull një zonë që është Tropoja, që niveli i varfërisë është goxha i madh, apo qarku i Kuksit në përgjithësi që ka vështirësi. Por në fakt, kam përshtypjen se është plagë goxha e madhe, jo vetëm në pjesën veri lindore të vendit. Në fakt, unë me njëherë, sëpse, si që dini, jem depotete e re, me njëherë sa po kam marrë detyrën, do pëthonë detyrimi kryesori gjdo depoteti është shkoj dhe të marrë kontakt me banorët, me zonën, aty ku është edhe përfajsuse cilës është. Dhe problemi përveç halave të mëdhaja që gjitha zonat, gjithë Shqipëria po kalonte, kjo e dritave mungesës e këti shërbimi dhe e faturave të stër mëdha, pa e interferuar me ato që bon sensin dhe që qeveria opozita, Partia Demokratike, gjithmon ka qënë pro e kësaj, nuk jemi kundra që të paguhet një shërbim i cili meret, absolutisht jo, por ishim në një situatë aksioni, dhe si një aksion, një operacion që në gjanë me një traumë për çdo familje shqiptare, me disa faturat të mbledhura, pa i paragjykuar abuzive, apo jo që në shumë të në rasteve janë edhe abuzive, duke shtuar dhe kam aduanesat, shumë banor, sidomos të zonës time, por këtë e konstatoj dhe kam sinjale edhe të zonë e vetë ministrit, ka pas dyndje, ankesash edhe vetë ministri për zonën që mbulon, dhe gjithë Shqipëria, pa i marë parasysh gjithë këto fenomenet e tjera, ishte një gjë shumë e rëndë ajo mënyrë e të vjelurit, e asaj shume. Osho eja aplikoj disa skema dhe për tjërë zvërtetës ata që ishin të mundur u ndërgjejsuan të gjithë, sidomos ju besoj e keni për cilë, Tropoja ishte me numrin rekord të likuidimeve të faturave. Vjen momenti i atyre që mbeten, dhe kush mbeti janë ata që s'kishin as një të ardhur familjare. Bëhet fjalë që familje që nuk kanë ku firmosi në bordero, nuk kanë as një pasuri, nuk kanë as një të ardhur tjetër përveç asaj asistente apo ndime sociale, kërkoheshin me një marveshje të fundit nga Korriku dhe këtej, shuma deri në 3 milion, këshu ishte fashoja, deri në 3 milion lek të vjetra, që do të thot edhe 2 milion e 900 të kapte me 12 këste, pra po ta pjestosh 3 milion që në 12 këste brënda një viti, ishte edhe dikute 200.000 lek shi vjetër. Pra, si mund... Relativisht e përballueshme, megjithse për kjo shtresë vështirë ka edhe 200.000 lek shi. Absolutisht, mua mi janë drejtuar njerëz, mi janë drejtuar gra, krye familjare, nëna, që nuk kemi lek s'kemi të qojmë thesin e milit në shpe, vëtrej. Jo më të thuar që ti do paguash muj për muj 200.000 lekshin, dhe nëse nuk arin të shlyesh edhe muj në tjetër, edhe kur vonohet ajo asistenca që po pritet një ndim sociale, prishe edhe jo akë marveshje dhe kthej qdo gjë nga zero. Të vëdhën, ti vësh qytetarët, ti vësh qytetarët e tu në kushte të një depresionit të thell, të një pamundësie për gjetur të ardhura. Mund të shesësh një bakti, mund të shesësh të arisht, shesësh toka, po të shesësh pasuri,
por për të likuiduar dritat në një kohë kur vetë OSHE-ja, unë bëjt fjallë atë për plasjet apo debatët që kemi pas dhe me ministrin në Komisionin e Veprimtarive dhe Prodhuese, ka qënë kjo, në një kohë kur OSHE-ja reklamon një vit sukses shumë aksioni të saj, një vit të mbledhjes rekord të gjithë, dëmëdhën, realizimit të ati plani targeti, ka ngellur një shtres në nevoj, gjithë bota, gjdo shtet që e pretendon veten social, me ndonë për një shtres që është mund të apikoj një amnisti, duke verifikuar sigurisht ata që vërtet e kanë pamundur të paguajnë. Mos do ishte e mirë të ajdhni një ide, pra që të kishte një amnisti, pra që sa detyrime i kanë dhe institucionet shtetërore, flasë për një kategori që e kanë pamundur sigurisht në bukën e gojës. Si që po flasim për tërës? Ju e hapët këtë intervjis me mua me Jaguarin. Një qark nuk do merte... Në talini një Jaguar pa marë. Mund të ishte baraz ose më pak se sa një Jaguar. Kështu që absolutisht, edhe në mos një amnisti, unë këm gula dhe në letrën që i pata drejtuar ministrit, ishte rikëthimi një skeme letësuse dhe skeme letësuse presupozohet një 10.000 lekshe ose 20.000 lekshe të vjetra në muaj dhe ajo është trirë në kohë deri sa këto të shlyen gjithë detyrimin. Absolutisht, shtetit nuk do t'i rëndonte asë një gjë për deri sa kishte mbledhur të aqë të ardhura, për deri sa kishte aqë lek t'i falte edhe qezit, madje. Morët përgjigje nga ministri? Për letrën që i drejtuat dhe për prezentimin e ides që keni? Zyrtarisht, jo në ato formën e një letrë të shkruar që unë i drejtova në përmjet kuvëndit, por në përmjet përfajsusve të këshiltares të ti që mbulon kuvëndin, u bëra me dije që OSHE apo studion të rifus të ato lajmin që unë kam postuar, të një skeme të re, është pak më lehtësuese se ajo e para, por prapë se prapë për atë kategori që ne po flasim është përsëri. Jemi në kushtet e një viti, ju e përmendët pak, zonja Dramataj, një vit aksion që ka pasur edhe pasojat dhe edhe arrestimet personave të tjera. Qeveria e konsideroi një vit suksesi si aksion. Ju si e shikoni këtë gjithë të ndërmarje një vjeçare për të luftuar fenomenin e mos pagimit faturave të energjisë elektrike. Po e heqim të kategorinë e njerëzve pa mundur për ta bërë një gjë të tillë. Shikon, qofse qeveria i ka vënë synim vetes të kthej vitet e etërve të tyre, le të themi vitet e diktaturës, besoj që ja ka arritur, ka krijuar një blok të ri, një grup shtetarësh, një grup, një klan që po pasurohen me gjakun e shqiptarëve dhe kemi një gjithë shqiptarët nga ana tjetër, pra një blok dhe një realitet të hidhur të një rënje ekonomike, edhe ata që dikur kanë qënë shtrese mesme kanë zbritur poshtë, shtresat e varfra janë në krizë totale dhe jemi në kushtet e një eksodi të jashtë zakonshëm që tashmë nuk është i mundur do të mohohet me statistikë. Me që dolem të eksodi, qarku i kuksit ka, po themi përqindin më të madhe të atyre që kanë lënë shtëpije ka të ndi, nëse quajmë kështu, dhe janë drejtuar kryesisht Gjermanisë po dhe vëndëve tjera, se flitet vetëm për Gjermaninë, por në fakt është një shpërndarje goxha e madhe në për vëndët tjera të bashkimit Europian, për kërkuar azil. Shpesher, ka një debat për arsyet se pse po ikin shqiptarët në azil. Ju keni, unë ju kam ndjekur vazhdimisht në aktivitetin tuaj politikë, keni qenë vazhdimisht në kontakt me qarkun e kuksit. Pse ikin, qëfar thonë, pse e lënë shpinë, pasurin, tokën, familjen në disa raste? Në fakt, kur i takon familjarët atyre që kanë ikur, se unë nuk është se kam kontaktuar, më ka rastisur të kontaktoj me disa të këthyër, po, që janë këthyër në kushte më traumatike se sa ikën, dhe e gjitha është mungesa e shpresës. I gjithë kjo varfëri dhe kjo rënje ekonomike, kjo papunësi e madhe, të shoqërosh me një munges shprese, sepse kur nuk shef një drit jeshile, dhe sidomos brezi ri. Pra, për ne është një dramë kombëtare, sepse po ikën fuqia më e shëndosh, edhe intelektuale, po ikën edhe intelektual të aftë që mund nuk e gjenjë do të më vetën, po ikën edhe krau i punës, të rindë, dhe mëdhën atje po të shkosh, a i që ka shkuar si turist, besoj që e ka vënë re si fenomen në tokat kudo që shikon po punojnë tokat, i ke mbi 60 vjetë e larë që punojnë tokat. Nuk ka më të rinjë që
që kanë më shpresë dhe kanë pse rrinë aty në ato vendet pas një politikë nxitëse, qoftë edhe për bujqësinë. Nuk po themi se do jenë gjithë të punësuar në administrata, apo po përjashtoj pjesën e rinovimit të administratave, heqeve politike, zëvendësimeve politike. Është një pjesë e vogël, edhe ajo është dramë, se i heq dikujt një të ardhur ekonomike. Por ajo që është shqetësuese është zona e Darmadhe, besoj nuk e di nëse e keni konstatuar, sepse thash, ju keni jetuar vazhdimisht e lidhur me zonën, edhe para se të bëheshit deputete, keni qenë vazhdimisht në kontakt. Bujqësia dhe blegtoria janë vetëm mënyra jetese, pastaj është turizmi një anë, por për zona specifike. A ka projekte, a ka zhvillim, projekte zhvillimore për bujqësinë dhe blegtorinë në këtë zonë? Unë, në fakt, jo se, do më dhe, jam realisht e lidhur me zonën që unë përfaqësoj. Do më dhe, është një lidhje e ngushtë, është lidhje prej vitesh, kemi njerëzit tanë që jetojnë atje, nuk e di, ndoshta antropojanët vetë vetë ju, se shikoj janë edhe në Amerikë, edhe atje ku janë, edhe jashtë janë të lidhur, por realisht jam e lidhur dhe sa herë që unë marrë fjallën edhe në komisione, apo edhe në seanca plenare, nëse bëj një debat ose nëse shtroj një diçka lidhje me çfarë po ndodh, e lidh me zonën time, sepse aty i realisht kam informacionin e duhur. Të gjithë e dim se sa e pasur është Roboja. Sa e pasur është gjithë qarku. Se nëse flasim specifikisht për Roboja, ka një gjë. Sihasi janë zona shumë të pasura si. Është i pasur nga mbi toka dhe nën toka. Mineralet deri në 15 lloje minerale shumë të rralla që gjenden atje, dhe që akoma nuk shfrytëzohen ose shfrytëzohen në formën më primitive. Një pasuri të varfër mbi një pasuri të jashtëzakonshme siç i ka qarku Kuksit apo edhe shumë zona tjetër, po flasim për zona shumë të varfra. Ajo zonë furnizon gjithë Shqipërinë që nga ndërtimi i hidrocentralit. Do ne furnizojmë energji dhe aty nuk kanë 600 familje s'kanë sot drita. Për shkak të që i rrethuar nga uji dhe s'ka ujë. Nga ujë s'ka ujë, rrinë minerale, por shtetis nuk ka politika nxitëse që ata të mos ikin rrinia, po të ketë politika nxitëse qoftë për shfrytëzimin e mineraleve, ato shfrytëzohen në mënyrën më primitive, akoma sot e kësaj dite, nuk ka politik nxitëse, ose tregu është i tillë, interesat janë të tilla, unë nuk hy. Pastaj bujqësia, blegtoria, janë dy variante, që absolutisht akoma atje nuk ka asnjë lloj, nuk shkohet me një projekt përveç se projekte sporadike, nëse shkohet për një ndihmë që hyn në kuadrin e social të gjës, që 2-3 bagti, një lop, 2-10 familjeve që ju ofrohen për mbijetesë. Ato bëhet fjalë të zhvillohet punësimi, vetpunësimi, zhvillimi i bujqësisë, blegtorisë, jo vetëm në kushtet e mbijetesës. Organizimi, sigurisht organizimin e ferma në projekte që zgjerojnë mundësinë. Ke një zonë kaq të pasur edhe për turizëm, të cilën po e vetë promovojmë. Nuk është se ka një strukturë shtetërore që i destinohet mirëfilltasi nëse ka projekte të pafund për Alpet, t'i ndaj dhe të thotë, urdhëro, kjo është Tropoja. Ky është Kuksi, ky është Hasi, këto janë malet, këto janë vendet pika turistike, këto janë sitet arkeologjike. Kemi historinë, eposin, kulla tona, sot e kësaj dite nuk janë diku të regjistruara që një vizitor të vi edhe të dikush të ketë një guid që t'i tregoj historinë. Kemi histori e cila vetëm po trashëgohet kështu në formën e gojdhënave, si në para 100 viteve. Po flasim për një turizëm kushtet kur ne ende diskutojmë furnizimin me energji elektrike, sigurimin e ujit të pishëm, pastrimin e atyre zonave që sigurisht nuk ka asnjë lloj investimi konkret. Pra, çfarë duhet të bërë për ta bërë atraktive gjithë këtë zonë, ju thatë Alpet, po themin gjithë kurorën e veriu të vendit për ta kthyer atraktive. A do të ketë një iniciativë konkrete për të ndërtuar një projekt që ta kthejmë në një zonë pra ku të investohet fillimisht në shërbime dhe më pas të mendojmë për anën turistike të këtij zonës. Nëse themi ana turistike është ajo që të shton edhe të ardhurat, turizmi apo agroturizmi, agrokultura, janë mënyrë jetese që i ushtojnë të ardhurat dhe ai vend bëhet i pasur, nuk lëngon edhe të themi që jemi zona më e varfër. Janë të shumë donatorë duke përfshirë USAID-in, ambasadat, fonde të ndryshme zhvillimi që e kanë në fokus, realisht është shumë pozitive që e kanë fokus turizmin dhe sidomos turizmin malor.
Unë para ca ditësh madje isha e ftuar te në një pritje te ambasada çeke dhe më bëri shumë përshtypje, ishte hera e parë që dëgjova nga ambasadorja që në turrat e tepër kishin qenë 100 student çek dhe kanë ndetur, kanë ngrit çadrat, kanë jetu, kanë hëngër bukë me dhe kanë bërë shënjimin e zonës për efekt turistik. Domethënë, sikur edhe shteti, domethënë njerëzit kërkojnë nga shteti dhe domosdoshmërisht aty e kanë shpresën që ministrit përkatëse, agjensit përkatëse, të vinë dhe të tregojnë një lloj interesi ndaj asaj zone, sepse të huajt e tregojnë se vinë i shkelin ca zona që vetë ne nuk i dinim që i kemi. Sepse si janë diku. Në fakt ndodh shumë e çuditshme zonja Ermata që të huajt vinë na zbulojnë pasurinë tona turistike, flas gjithmonë, por jo vetëm, siç është ju përmendët Curajt e Epër që është vërtet një perlë re që mund të jetë ajo ka qenë dhe ka ekzistuar, por mund të jetë një prej burimeve të jashtëzakonshme të turizmit në këtë vend, sepse është një vend shumë i rëndësishëm, por edhe atje ka një lloj ndryje. Janë dhënë 7 leje për hidrocentrale, nuk e di nëse a duhet bërë edhe diçka për të mbrojtur këto pasuri, sepse kemi mjaft raste që e kanë dëmtuar në këtë mënyrë. Prandaj është shteti, koordinimi midis strukturave, Ministrisë Mjedisit, Ministrisë Kulturës, Ministrisë Energjetikës, do thënë, nëse nuk bëhet një master plan me një afat shumë vjeçar për zhvillimin e turizmit, për mbrojtjen e atyre vlerave turistike që janë, atëherë nëse lihet një iniciativa private, ashtu shkon. Pushteti lokal, sigurisht, duke qenë se në këto zona, kryesisht në zonat e veriut të vendit, dominon qeverisja nga Partia Demokratike, cilën ju e përfaqësoni, a ka ndeshur në probleme, po themi, sepse duke qenë qeverisja qendrore e majt, qeverisja lokale e djatë, në njerë kë janë të përplasit që bjenë kurisë qytetarëve. Në fakt, kësaj radhe, kësaj pytje, unë nuk do doja ti jepja përgjigje krajinore, le të themi që ndodhë për atje, sepse po të bësh analizë, kemi zero investime gjithë ndej. Nuk di tjetë shtruar një rrugë, derim sot, nuk di tjetë shtuar një shkollë, tjetë shtuar një qerdhe, tjetë shtuar diçka nga investimet publiket që duhet bëj shteti në fillimin e gjdo qeverisje, në fillimin e qeverisjes. Kështu që nuk them për momentin që nuk ka në një gjë në tropoj, sepse në tropoj fitoj Partia Demokratike, e vazhdoj mandatin. Po pra, vazhdojnë, sepse nuk është është... Investime nuk ka askond. Gjaguare po shofim, po investime rrugë nuk po shofim. Kështu që them që me përpjeket që përbëjnë, do më dhe unë kam kontaktuar edhe administratorë dhe kryetarin e sapo zgjedhur të bashkisë, po bëhen përpjeke maksimale për t'ja dhënë vlerën atij vendi më sa munden dhe nëpërmjet donatorëve. Kuptoj që edhe qeverisi janë drejtuar me letra, me projekte dhe le të shpresojmë. Nëse nuk do ndodhi, ne aty do jemi për të denoncuar ose për të kërkuar ose për të ngritë zërin. Unë kisha shumë shpresë në fakt dhe nuk ndodhi të që tropoja të përzidhej, përderisa ishte ndër vendet që për promovim turizmi, të përzidhej edhe për planin, për fazën e parë planit rregullues, por jo, nuk ishte. Në këto 20 në fakt edhe unë kam ngritur këtë pyetje edhe për shumë qytete të tjera, nuk po flasim sepse që të mos a bëjmë lokaliste bisedën. Por në rastin konkret pse nuk është përfshirë, duke qenë se është një zonë barabar me shumë vende të tjera që e kanë përfituar, pra qytete të tjera që e kanë përfituar këtë mundësi dhe është një zonë turistike. Duhet ishte, por sepse nuk është... Jo, si dhe është justifikimi që nuk është përfshirë? Nuk kishte asë një loj justifikimi, thjesht në gjeshë dhe një bashki të përzjodhe në ato 23 më duket, dhe në fazën e parë... Mje, bëse shpresojmë tjetë në fazën e dytë. Ka një shprehje afër detit, afër mbretit, ndoshta ata që janë më afër, sepse pak nuk ishte shumë asë, nëse e lidhe me këto, nuk ishte shumë bashkit të djatha, përveç Shkodrës. Unë i pash me vëmëndje nuk... Për të këthyrë pak, po për të parë më përgjithsush se çështjen e energjisë elektrike, sepse në parlament gjithashtu keni qënë me aftë aktive, çështja QEZ, historia e aferës QEZ që po diskutohet, Partia Demokratike vazhdon të këmgull në jetim nërkomtar për çështjen e riblerjes nga shtetit kompanisë QEZ dhe për përdëmet. Vërtet është një shifër kaq sa që pretendohet abuzive, nërko që edhe kontroli lartë i shtetit ka kërkuar një komision ad hoc nga kuvendi për të hetuar aferën QEZ.
jemi në një situatë kur po kërkohet një transparencë. Dhe nëse aktorët ata që përfliten nuk janë të vullnetshëm për ta bërë këtë transparencë, do të thotë që aty diçka ka. Partia Demokratike ka këmbgulur që nëse është kjo shifra që ne citojmë, 600 milion, apo është ajo 490 ca milion që thot kontrolli i lartë i shtetit, apo është një shifër tjetër, kësaj le t'ja lëm një hetimi, le t'ja lëm një hetimi dhe aq më tepër një hetimi ndërkombëtar nëse në këtë vend askujt nuk i besohet. Nuk i besohet gjyqësorit, nuk i besohet opozitës, nuk i besohet kontrolli i lartë të shtetit, kur duan e përdorin kontrollin e lartë të shtetit, kur duan e përgojojnë i thonë është i shtyrë nga opozita, do të thonë këtu në këtë vend nuk ka një institucion të varur apo të pavarur i cili bëhet i besueshëm nëse nxjerr apo demaskon apo akuzon për diçka. Partia Demokratike ka qenë e hapur që nga fillimi që të bëhet një transparencë, të kemi një hetim, madje një hetim ndërkombëtar, i cili të shtri afatet kohore, qysh në fillimet pra të përfshi dhe këtë pjesën. Ashtu siç do kryeministri Rama. Ashtu siç po e pengon. Para shitjes. Ashtu siç po e pengon kryeministri Rama bashkë me kryetarin e kuvendit, sepse s'po shohim një bon sens. Nëse ka një zvarritje, nëse flitet, vazhdohet, bëhet debat në çdo seancë plenare dhe nuk kemi një fakt, shqiptarët nuk po e shikojnë me sytë e tyre që po filloj një hetim, ndërkombëtar apo kombëtar, po le të filloj. Nga ky moment bie alibia të përfolurit janë vazhdojnë të jenë të akuzuarit. Qartë. Zonja Dermajda, ju faleminderit, ishte kënaqësi që biseduam bashkë në këto minuta në Çelëvan. Faleminderit. Programi miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët. Kemi arritur në fund, më u pafshim takimin nesër.